Gjithashtu agjencia Moody's parashikon që borxhi publik në vendin tonë do të bjerë nivelin e 56.3%. Pak ditë më parë Banka Botërore parashikonte një shifër disim të lartë në 58.2%. Por pavarësisht shifrës, e pranojnë dyja që tendenca e borxhit do të jetë në rënje. Sipas jush, më e rëndësishme është se si ulet ky borxh apo thjesht shifra se sa është borxhi, sepse marr në konsiderat rreth një dekadë më parë disa vende europiane si Greqia, Italia, Portugalia u detyruan për të ulur drastikisht borxhin dhe kjo u bë me masa tepër jo popullore. U ritën taksat, njëkohësisht u ulën edhe shpenzimet. Por ju si është në rastin konkret? Problemi i borxhit është i çik më i komplikuar për faktin e thjesht që borxhi publik varet edhe vlerësohet nisur nga destinacioni, do thot a përdoret për investime, për të zgjeruar, për të hapë më shumë vende pune, për të fuqizuar ekonominë, për të futur në qarkullim ekonomik resurset e saj e tjerë, që nuk është ky rasti jon. Po. Përdoret për të marrë borxh të ri, për të shlyer borxhin e vjetër, që pjesërisht është rasti jon, dhe njëkohësisht çfarë strukture dhe kushtesh të huamarrjes janë. Do thotë që çmas është borxhi i brendshëm dhe borxhi i jashtëm, ne kemi afërsisht barabar, dhe njëkohësisht kushtet e marrjes borxhit do thotë kozgjatja dhe normat e interesit. Është vërtet që ka një ulje që unë konsideroj relative, për faktin e thjesht që nga njëra anë qeveria del me suficit, do thotë që nuk është në gjendje të kryej investimet e duhur për një numër arsyesh, duke përfshirë ato që lidhen edhe me funksionin e spakut e tjerë. Kjo provohet në raportet e KLSH-s. Dhe nga ana tjetër kemi dhe një lloj uljet kostos, uljet vërtet kostos borxhit, paktën për atë në monedhë të huaj. Dhe në këtë këndvështrim duhet pranuar që këto zhvillime kontradiktore në ekonomi, siç është fuqizimi, biçmimi i monedhës tonë kombëtare lekut, kanë efekte kontradiktore. Lehtësojnë qeverinë, por penalizojnë më shumë pjesën më të varfër, pjesën më të nënpaguar të punësuarve në shoqërinë shqiptare. Dhe në këtë këndvështrim, ulja e borxhit duhet marrë me rezerva. Problemi nuk është asnjëherë pse borxhi është i lartë. Problemi është se ku shkojnë paratë që merren borxh dhe në çmas ato i kontribuojnë për shpejtimin të zhvillimit ekonomik dhe shoqëror të vendit. Ka vende të botës, si Japonia apo vende të tjera, që kanë një borxh shumë shifror, disa triliardë të tjerë, edhe 200% shkon. Kush e bën zhvillimin nuk ka asgjë të keqe. Gjitha vendet marrin borxh. Ndërkohë, për sa i përket performancës së mirë të mbledhjes të ardhurave në këndvështrimin tuaj, është zjeruar baza e mbledhjes të ardhurave, gjitha kategorive të ardhurave, apo kemi të bëjmë me rritjet të çmimeve ose të mbledhjes të ardhurave në të njëjtat burime? Me të gjitha elementet, ka përpjekje për zgjeruar bazën e tatim paguzve, por që është ende larg potencialit dhe Shqipëria vazhdon të ketë një nivel të lartë që do gritet midis 30 dhe 50% të saj, pra informaliteti vazhdon të jetë i lartë. Ka një pompim dhe penetrim parave me origjinë informale dhe kriminale gjerësisht në ekonomi, dhe kjo është në shqetësime të mëdha që për të cilin shumica raporteve kombëtare dhe ndërkombëtare e anashkalojnë, por që gjithsesi është si thua bomba në këtë ekonomi. Dhe nga ana tjetër ka edhe vetë zhvillimi sjell faktor që e ulin disi informalitetin që lidhen me përdorimin e teknologjisë informacionit e tjerë. Po ka që vërtetë është që një numër masash që unë i konsideroj antipopullore, si që është edhe e fundit taksimi i profesioneve të lira të tjerë, apo rritja taksës nga bashkia Tiranës e tjerë, vazhdojnë në skemën e vjetër që masat antipopullore merren në fillim të mandatit dhe deri në fund të mandatit njerëzit janë përshtat, janë mësuar me to edhe nuk e ndjejnë, edhe pse niveli i jetesë është përkeqësuar. Bëhet fjalë për rreth 600.000 shqiptarë që janë në kufit e varfërisë. Dhe në këto kushte, mendoj që mbledhshmëria taksave pak është përmirësuar dhe vazhdon të jetë shqetësim
Pikërisht funksionimi i administratës tatimore, ndërhyrjet vende pa vend kuadri ligjor apo në mes të vitit, ndryshueshmëria shpesh e tyre, paqartësitë tatimore përsërisht për shembull në rastin e profesioneve të rregulluara, profesioneve të lira, dhe në thelb ka një tendencë për të mbartur efektet e situatës tek konsumatori pa matur, pa pas një bilanc të rregullt midis taksës mbi punën dhe taksës mbi kapitalin. Në të njëjtën kohë, rritja e inflacionit gjatë viteve të fundit, dhe rritja e çmimeve për këtë shkak, por edhe mos ulja e çmimeve, çka tregon për rregullim të keq të tregjeve, mos ulja e çmimeve kur inflacioni në vendet prenga është importuar, ka filluar stabilizohet, ka të bjerë, tregon që çmimet kanë luajtur një rol shumë të rëndësishëm në shtimin e të ardhurave buxhetore të qeverisë, pavarësisht performancës modeste të përmirësuar. Ndërkohë, zoti Preçi, sa merita i jepni mbi çmimin e lekut në raport me euron, sidomos sepse edhe uamarja jonë në tregje dhe uaja është në monedhën evropiane, sa si e vogël është në dollar. Sa merit i jepni mbi çmimin e lekut pikërisht në këtë reduktim të borxhit publik? Natyrisht, mbi çmimi i lekut luan një rol të rëndësishëm në pjesën e borxhit, por duhet të thënë edhe tjetra që është kontradiktore pasoja që krijon. Nuk po flas për faktorët e tjerë, por fakti që një pjesë e mirë industrive që okupojnë ndoshta 15% a më shumë 20% të punësuarve në vend, siç është industria fason, vazhdon të vuaj pasojat e këtij mbiçmimi, industria e ndërtimeve, përkesimi, rritja e çmimeve pa justifikuar e çmimeve në to e të tjerë, janë efekte tërësisht kontradiktore dhe të rrezikshme në ekonomi dhe në të njëjtën kohë nuk është që shërbejnë në zhvillimin, krijojnë imazhin e rritjes dhe zhvillimit për një kohë të dhënë, por fakti që për shembull mori patë një hov turizmi, por kuptohet që është paksuar në mënyrë relative shpenzimet për njësi, pa shpenzimet për një person që kryhen në vend, pikërisht për këtë shkak, apo elementë të tjerë, dhe për fat të keq nuk ka kur fara ndikimi në rritjen e produktivitetit të prodhimit të vendas. Janë shtrejtu disi importet për këtë shkak, por që përsëri nuk ka në një ndikim. Konsumi vazhdon të jetë me një rritje modeste dhe me probleme se atakon atyre elementëve të konsumit që kanë impakt në punësim, në import teknologji e tjera si këto. Dhe në vim të asaj që ju tha zoti Preçi, në strukturën e ekonomisë shqiptare, gjatë vitit 2023 patëm një bum të jashtëzakonshëm të paktën të numrit hyrjeve në territorin e Republikës së Shqipërisë, por anën tjetër, sektori tjetër shumë i rëndësishëm për ekonominë shqiptare, ai bujqësor pati një ngadalësim të lehtë në 2023-shin krahasuar me 2022-shin. Sektori tjetër po i rëndësishëm ai i ndërtimit, gjithashtu ishte në rritje, por ndërtimi referuar edhe të kaluarës është ciklik dhe ka ato ulje ngritet e veta. Ju si shikoni këtë orientim të ekonomisë shqiptare, bujqësi kryesisht, turizëm dhe ndërtim në një farmace, apo duhet fokusohemi të ajo që ju thatë vetëm pak më parë që është prodhimi? Defekti apo problematika më serioze strukturore e ekonomisë tonë vazhdon të jetë mungesa e prodhimit vendas. Sepse vetëm prodhimi i vendas jep mundësi për të futur në qarkullim ekonomik ato potenciale që kemi, duke filluar me tokën bujqësore, dhe në njëjtën kohë jep mundësi për të krijuar atë zinxhir furnizimi kryesisht për turizmin. Ndërsa turizmi nga ana e tij ka probleme sa takon identifikimit të llojit turizmit për cilin ka nevojë vendi dhe që mendohet se mund të jetë ardhmja, dhe un ndaj pikpamjen me gjithë ata që mendojnë që turizmi dhe bujqësia janë degë potenciale, por këto duhen bërë konkurruese, dhe konkurrueshmëria është defekti më i madh që shfaq ekonomia jonë. Nëse jemi gjendet konkurrojmë dhe as me Kosovën, as drejt Kosovës, do thotë që kemi problemet e zinxhirit vlerave, kemi problemet politikës subvencioneve, kemi problemet ekonomisë së shkallës, kemi probleme të nxitjes prodhimit vendas. Nga ana tjetër, fakti që u rrit numri turistëve duhet lexuar ashtu siç është,
është pozitive për të hyrat financiare një periudhë të shkurtër, por në njëtën kohë problemet e ndikimit infrastruktur, problemet e ndikimit mjedis, problemet e ndikimit prodhimin vendas duhen lexuar me kujdes. Fakti që ne na paksohen lopët dele dhit në një kohë që shtohet numri i konsumatorëve potencial, do të thotë që kemi problemet fuqisë punëtore në bujësi, kemi problemet nxitjes së prodhimit vendas, përndryshe nuk ka si shpjegohet ky rezultat kontradiktor. Ashtu sikur se duhet na gëzoj zhvillimi i infrastrukturës apo i sektorëve të ndryshëm në aspektin e ndërtimit, qoftë në para publike, qoftë në para private, por duhet kemi kujdes sepse praktikisht po ndodh një fenomen që po pompohen parat pista që në thelb janë një kërcënim rreth parë për konkurrueshmërinë, së dyti për legjitimitetin e tregjeve dhe së treti për klimën e biznesit në tërësi. Dhe një pyetje të fundit, zoti Preçi, e shikoni një tentativ nga ana e sektorit përpunues apo bizneseve që punojnë me fason për të bërë një cikël të mbyllur, pra për të përqendruar tek prodhimi në vendin ton. I gjithë ciklit bëhet nga fillimi e deri në fund të bëhet në Shqipëri. Këtë ne kemi marrë si deklarat edhe nga përvajsuesit e këtij sektori dhe parat, ata kanë thënë që janë vënë dispozicion, janë në formë kredije, por gjithsesi kredim me interesat të përfavorizuese. Fondi i garancisë prej rreth 39 milion eurosh do të përdoret pikërisht për të bërë që i gjithë ciklit përfundohet, fillohet dhe të përfundohet në Shqipëri dhe në këtë mënyrë shmangin zhvlerësimin e euros në raport me lekun. Unë duhet besoj edhe kur janë ndra, sepse në fund fundit u shërbejnë shtetarëve shqiptarë, por nuk besoj tek promocionet naive të qeverisë gjatë dekadës fundit që ekonomia mund zhvillohet me industrit fason apo me call centers. Koha provoj që nuk është e vërtet, pra nuk ndodh kështu. Ndërkohë, sa i takon industrive me bazë punën e dorës fason, është e vërtet që vetëm mbyllja e ciklit do të mund kontribonte në shtimin e asaj pjese të vlerës që krijohet dhe mbetet në ekonominë tonë kombëtare. Mirë po, kjo nuk fillon tek mbështetja me fonde. Mbështetja me fondin garancisë është në fund fare. Kjo fillon me nxitjen e prodhimit vendas për, ku diun, për lëkurët, për shtimin e prodhimit vendas të lëndëve të para që përdor industrinë fason, deri tek pambuku. Nuk është gabim të tentosh të inkurajosh bujësinë që të mbyllet hallkat e zinxhirit që nga prodhimi, po marr pambukun si rast, deri tek eksporti i atyre produkteve që në rastin më të keq do të dilin me një kosto sa ajo që del në Turqi, bie fjala. Një vend krahasueshëm për sa takon kostove, nivelit të jetesës dhe të ardhurave. Dhe në këtë këndvështrim, ka shumë rëndësi që këto halka të eksplorohen në të gjithë të detajet e tyre, pra të shqyrtohet zinxhiri i vlerave, dhe mbështetja të bëhet pikërisht për të nxitur, për të pasur një efekt multiplikativ në ekonomi, do thotë që nxit një sektor, por njëkohësisht vën lëvizje dhe sektor tjerë të lidhur me të, dhe po kështu, kur flasim për fondin e garancisë, nuk duhet ta shohim thjesht si një risk që qeveria e merr përsipër përballë bankave. Duhet ta shohim të lidhur me elementet e fuqizimit të fuqisë punëtore, me importin e makinerive dhe pajisjeve, me eksplorimin e tregjeve të reja dhe krijimin e asaj që njihet si produkte të prodhuara në Shqipëri, pra made in Albania, dhe të afta për të qarë, për të konkuruar në tregjet e tjera. Natyrisht, kjo nuk mund të jetë prioritet për ekonominë, kjo është një mekanizëm që korrigjon efektet e kursit këmbimit dhe njëkohësisht krijon një lloj qëndrueshmërie në një segment të vogël të ekonomisë, sepse ne nuk kemi as Malajzia, as në një vend tjetër që e harmonizon zhvillimin, duke i dhënë përparësi dhe duke pas tregjet më dha të afër në territor ku mund të synoj, të zgjeroj ndikimin e vetë, pra të ketë një vazhdimësi nga lante e para deri tek eksportet. Zoti Preçi, ju falenderoj që ishit në studio.